Është kjo pra ngjarja e rëndë që ndodhi pak ditë më parë dhe ndoshta tërësisht e pazakont që tronditi mbar vendin, jo vetëm një lokalitet. Dy të moshuar pra që jetonin në një azil për moshën e tretë u përfshinë në një tragjedi në kuptimin e plotë të fjalës dhe njëri prej tyre humbi jetën. Fatkeqësisht shtohen detajet të tjera kur mësojmë për moshën e tyre të shtyrë, njëri 78 vjeç e tjetri 82 apo edhe të dy të sëmur nga demenca dhe Parkinsoni. Një ngjarje ulëritse për një gjeneratë të tërë shqiptarësh që kanë punuar për më shumë se 40 vjet, por që tani gjenden me të ardhurat të pakta apo pa fëmijët e tyre dhe detyrohen të jetojnë në këto institucione. Çfarë i mungon? Çfarë ka ndryshuar me ne në fund të fundit? Do e diskutojmë pasi mirëpres nëpërmjet Skype psikologun Gzim Tushi. Faleminderit profesorë që na bashkoheni dhe psikotraumologën, një fjalë e vështirë, Fabiola Elezaj, kënaqësi që ju kam në studio, faleminderit që pranuat ftesën. Profesor, e nis me ju, kemi ndryshuar ne, apo jeta na ka bërë të përshtatemi me kushtet e reja? Pa diskutim ka ndryshuar shumë gjëra dhe duhen kuptuar shumë gjëra për të interpretuar drejt pozitën sociale të të moshuarve në shoqëri. Do e mos që ka disa dukuri që janë nuk janë sui generis të veçanta, për ne janë të përgjithshme. Fakti që po ka një proces të përshpejtuar, të akseleruar, të plakjes popullsis dhe rritje të peshës demografike të popullsis moshuar në Shqipëri, e para, shtimi e migracionit, largimi i të rinjve nga Shqipëria e dyta, rritja e djatësis të moshuarve, shtimi i sëmundjeve dhe zjerimi vetmis janë disa nga shkaqet kryesore të kësaj situatet të agravuar. Do e mos, kur një shoqëri plaket, është domosdoshme që të regulohen, të rinovohen institucionet e shërbimit dhe të mbështetjes sociale të tyre. Së pari, duhet rregulluar familja. Kjo situatë është e lidhur në një farë mënyre dhe me atë procesin e modernit që theksova unë në intervistë me ju, të modernizimit të familjes shqiptare. Pra, kemi një kalim apokaliptik nga familja tradicionale, nga familja etike e së kaluarës, ku roli dhe pozita e të moshuarve ka qenë gati-gati e privilegjuar, sepse vetë familja ka qenë një lloj familje gerontokratike, ku të moshuarit kanë qenë të vlerësuar, madje kanë qenë të mbi vlerësuar në familje shqiptare. Do mos ky ndryshim i tanishëm, kalimi tek familja përfamore, duket sikur ka krijuar probleme, nga një ran duket sikur s'ka vend për të moshuarit. Më kujtohet një tezë që thot një sociolog i shquar francez, Edgar Morin, ai thot që për të rritë sotshëm të moshuarit nuk kanë vend, jo vetëm në shtëpitë e tyre, po me sa duket as në zemrat e tyre. Dhe procesi i braktisjes së të moshuarve është një fenomen shumë serioz, shumë i zgjeruar, është një patologji sociale e cila po vjen duke u rritur. Dhe nga një ran, është bërë një studim, janë rreth 91.000 të moshuar që ka nevojë për shërbime sociale. 20% prej tyre janë të vetmuar dhe kuptohet të jetosh i vetmuar është një gjë jashtëzakonisht e vështirë. Vetëm termi ta përdorësh i vetmuar është i frikshëm, kurse ta jetosh vetmin është e llaktarshme. Natyrisht gjëja kryesore që kërkojnë të moshuarit është që nuk kanë qejf të largohen nga familja biologjike. Prerja e kordonit biologjik të moshuarve me familjen biologjike është fatale. Jo të çojmë në shtëpitë të moshuarve, në të cilat sikur do ta theksoj, ka standarde shërbimesh, ka nivel të cilësor të shërbimit ndaj të moshuarve, sigurisht ato janë institucione. Por ajo që ju mungon të moshuarve që po e thonë është që ju mungon pikërisht familja biologjike, lidhja me fëmijët e tyre, roli i gjyshit ju mungon gjyshërimi, pra nuk janë pranë dhe të komunikuar me nibrit dhe me mbesat e tyre. Dhe këto janë drame madhe sociale e cila nuk kompensohet as me kujdes social generalist të përgjithësuar, as me kujdes social të personalizuar. Ndërkaj që unë them që ndërkaj duhet të përshtatëm i realitetit, nuk i bjëm do të murit me kokë forci. Do e mos ne kemi nevojë të zgjerojmë institucionet dhe rjetin e shërbimeve sociale. Ju u theksuat që janë 6 institucione, që kur kam punuar unë në shërbimin social shtetëror, Ministrinë e Punës dhe Çështjeve Sociale të asaj kohe, ose Ministrinë e Mirëqenies, e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale sot, ky ka qenë numri i institucioneve publike. 6 kanë qenë. Dhe ky ka qenë afërsisht numri i trajtimit i klientëve trajtuar në këto institucione. Nga 200
290 deri në 320, se kaq është kapaciteti. Dhe në fund të fundit, shërbimet rezidenciale nuk mund të jenë të mjaftueshme. Vetëm 1% e popullsisë moshuar sot mund të trajtohet në këto rezidencë. Vetë as 1% tamam. 0.7% mund të trajtohet në këto. Po problemi është, problemet e të moshuarve a mund të zgjidhen me rezidenca, me trajtime rezidenciale? Jo. Ka një problem shumë të madh tek ne. Janë bërë disa reforma të rëndësishme për të rregulluar situatën e të moshuarve, qoftë ata që kanë nevojë, qoftë ata që janë vetmuar. E para ka qenë decentralizimi i shërbimeve sociale. Një reformë e ndërmarrë 10 vjet përpara, e cila ka tentuar të kishte një ascensor social për të zbritur shërbimet sociale nga shërbimet të vendosura në dorën e shtetit, të vendosën dorën e pushtetit vendor. Dhe ishte ideja që në të gjitha bashkitë të kishte institucione specifike për trajtimin e të moshuarve. Dhe kjo ishte një gjë shumë e rëndësishme. Së dyti, një pjesë e madhe të moshuarve kanë shtëpi, rreth 20% e atyre që kanë janë në nevojë, kanë shtëpitë e tyre. Një pjesë e tyre kanë dhe bashkëshortet ose janë të vetmuar pa bashkëshorten. Ata kanë nevojë për shërbime mobile, kështu që ne duhet të rregullojmë shërbime të caktuara mobile, të cilat kanë të bëjnë duke ju ofruar shërbime që kanë të bëjnë me higjienën, me pastrimin, me gatimin, duke mos i larguar nga shtëpia e tyre. Dhe e treta, duhen shërbime sociosanitare. Ne në institucionet më shumë kemi shërbime sociale, por fakti që të moshuarit, si që dini, janë kategoria më e madhe atyre që kanë sëmundje, nga kujtun kanceri, Alzheimeri, plakja, demenca, mos të përmend të gjitha diagnozat që janë specifike për të moshuarit, janë të natyrshme për të moshuarit. Dhe përballimi i tyre nuk bëhet vetëm me punonjë social generalist, por ka nevojë edhe për punonjë social klinicist, ka nevojë edhe për mjek, për infermier të specializuar, por që janë të obliguar për të bërë punën, jo si ato infermierët e ati institucioni të moshuarve privat, por për të bërë atë me një lloj ekzigjence profesionale për të realizuar këtë. Kështu që situata është duke u agravuar. Ka një gjë, duhet bërë sa llogarira në shoqëri. Demografikisht ne po plakemi. Numri i popullsisë që plaket është më i madh se popullsia e re që lind. Dhe ky ekuacion i zbalancuar demografik do të rrisë problemet e sociale. Akoma më shumë. Kështu që ne nuk mund të bëjmë si struci të fshihemi përballë këtij realiteti. Pesha e të moshuarve në shoqëri, në këtë shoqëri që unë them, është shoqëri e plakur dhe shoqëri me flokë të thinjura, ku procesi i plakjes po vazhdon, shtohen 20.000 pensionistë në vit, ka arritur 700.000 pensionistë që kemi. Dhe jo vetëm kaq, por kjo po rrezikon dhe disa skema të rëndësishme që janë në favor të të moshuarve. Qoftë skema e sigurimeve shoqërore, që është në krizë, ka probleme, sepse raporti midis atyre që kontribuojnë dhe atyre që përfitojnë është gjithmonë duke u zbalancuar, po kështu është problemi i shërbimeve shëndetësore. Të moshuarit në Shqipëri harxojnë më shumë se 40%